Qa s'kishte re? Makina. Që makinë është? E kem shëtit të ranën në kam, pa marrë taksi, pa hip makinë, vlla. Se, që kujtove ti daje se po del e një kështu ballë për ballë? Ti i poshtër e daje se ti i gjo live ti. Po daje, po ti si ti ku ka, tu të tjera. Kanë thonë të daje, tu të vrasin, të presin, janë bosa, janë lekista, janë gjithë. Përveç atyne që bëjshin video dhe kërkojshin me dalë fotografi, si se pash një njeri mërzitun a me mrola mërë burë. E ja, ore daje, po ja kanë logjik njerëzit, o daje se, për zotin kanë logjik njerëzit më burë. E, po i djere se pash i koment, ja, ky për shembull, ja, e shef për shembull te Daja mo thot, më nimo për 50 follow, thot. Po çuna goca, boni follow gjithë ti të daja se si gjerë si gjore. Ti djali ture. Ha, këta. E kupton e ti, daja se kanë logjik njerëzit më burrë, kanë jetë në vetë më burrë, vetëm tu në TikTok e ta e plasën tu vra njerëzit e burrë. Vritën, ha? Po, këtu daje. Tu plasën daje, tu vra. Ka plas lufta tretë botnore daje. Lumë të ta që marojnë arkivole. Daje, po është zotin, atë kërkoj nere. Po i të Allah se tash do dali lirë, do bëj dhe unë i punë, valla. A më hap një kështu daje që bë arkivole, ças në arkivole, valla, bëjnë i lek. Po bësh po edhe një skuadër për mi vërros mos na mesin. Po, mi majt krata. Po edhe një dy furgonat mirë. Jo daje, se shofer e boj unë daje. Për zotin e Po, boj. po, një dy furgonat mirë duhet mi bë. Por e daje, që ki më beqër? E daje, bëjmë edhe kështu hapim vene pune, edhe Edhe më shpërndaj një live-in, çka jeni ka vëni këtu? Pa, që do amone të dikin gjithë dhe, që do më në këtore? Si më mësuan me 500 vetë live. Këku për mu? Që njëni sa propozim të mirë boni, furgon dy kaq, me ka dy për herë, me i bajt. Këku për mu? Me bajt edhe ata që u vra dhe edhe ata që e vrav, dytë mi qu. Po, daje, ti shoqënojmë të dy, daje. E mër, çuna, mër, goca, me, ju vrav qulli, inshallah. O, jalë, më, katonare. E, mër, daje, se, mër, daje, se. A më sa dhe si bani, goni. A, sa dhe. Goni ka me shpar, Goni ka pas me ik nesër daje më duket atje. Po. Ta krujti aty ku ishte? A, ta yt nalta? Se pat një krizë para dy dite. Po, nesër më duket se shkon ke spitali. O sot o nesër, se u futa shpar në live. Po daje sem.